një mesazh shumë i rëndësishëm për të gjithë fermerët që të marrin fidan të certifikuar nga enti shtetëror i farave dhe aty fillon çdo gjë, është baza e garancisë për suksesin pasaj të produktit në fund fare. Është shumë e rëndësishme të kuptohet kjo gjë nga fermerët, jo vetëm për pjesën e ullirit dhe të vreshtit, por në përgjithësi për të gjitha pemët. Është shumë e rëndësishme që të kuptohet që duhet merren fidan të certifikuar, sepse ndodh pastaj ashtu siç tha dhe ju, që në shumë zona duke marr nga vendet ndryshme nga Greqia, nga Spanja, i kanë sjell, i kanë mbjell këtu dhe kanë dalë pa produktivitet sepse nuk mund të përshtatet. Kështu që rëndësi të jashtëzakonshme kanë këto fidanishte, sepse pikërisht këto në një farë mënyre orientojnë drejt fermerët se çfarë duhet mbjellin për karakteristikat e tokave që ka këtu. Dhe ky është një laborator i madh ku bëhen të gjitha testimet, provat dhe fidani i bler prej kësaj fidanishte me certifikatën që e pamë dhe atje të entit të farave, entit qëtëror të farave, është një garanci absolute pasaj për prodhimin, qovë cilësi, qovë dhe në sasi për fermera. Që që thirrja jonë është pikërisht që të blenë fidan, vetëm fidan që janë të certifikuara nga entit farave të zonave të vetë, si pas përshtatjes që i bën këtu në fidanishte.